Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me banorët e lagjeve numër 1 dhe numër 2 në qytet mbi mënyrën se si bashkia do të administrojë hapësirën e përbashkët për më shumë pastërti dhe siguri në lagje. Duma tha se do të caktohen me njëherë administratorët e pallateve, duke hapur njëkohësisht edhe shumë vende pune, si dhe do të ketë mirëmbajtje për hapësirat në lagje. Standardi Europian thot, nëse ti 100 lek do të shpenzosh për një projekt, më mirë bëje më pak luksoz dhe bëje me 70 lek, ama 30 lek du t'i kesh për mirëmbajtje, si raport minimal. Kjo hapësira për bashkët është një domosdoshmëri edhe tek hapja e mënyrave vendeve të punës për atë që quhet administratori i godinës. Hapi parë është vendosja e administratorit pallatit, subvencioni, siguria, monitorimi. Dhe kjo, ju siguroj, nuk bëhet thjesht në letër. Bëhet duke më pa dhe ju mu dhe duke dhe më thënë kur unë të shkoj në dhjetra dhe qindra godina që ta shofë se si po zhvillohet projekti. Unë do doja që në bashkinë e Durrësit të filloj një komunikim tjetër. Bashkia të mos jetë vetëm e njërës palë apo vetëm e disave, u shprej një prej banorëve. Kandidatja demokrate tha se pas 21 qeshorit, marrëdhënia e bashkisë me qytetarët do të ndryshojë rrënjësisht. Ka një përpara dhe një mrapa. Kështu që dhe janë të dyja të hapura si tunel. Kështu që unë propozoja si fillim të mbyllim deri mrapa. Ky problemi shqetësues i njerëzve që e presin për halle në pikë diellit, pikë çiut dhe i del ai nga mrapa nuk ka. S'kam koment për këtë. Kështu që për simbolik do mbyllim deri mrapa. Për sa i përket transparencës, është nevojë emergjente. Jo vetëm transparenca, po është nevojë për emergjente që me dhjetra shkresa që lëshon tash i bashkia, që i lëshon vetëm për protokoll, kam kthy përgjigje. Por pas një zgjidhje. Duhet ndryshoj komunikimi konkret.